Un fapt sociopolitic. Și ori am și pe ea, avem mai impulsivitate din mine. Am citit alte Nu se bëndi, sepse... Că eu nu shumë vërdetësi. Ndo njëherë duhet. Kurti nuk ka kuptuar, ose nuk do të kuptoj, që sovereniteti lartë kërkon fuqit madhe. Dhe artikulimin dhe qëndimet e Kurtit në këto dozat lartë të sovereniteti nuk përkojnë pare me fuqin e Kosovës dhe Shqipëris në Evropë dhe me qërë. Që do të thotë ekonomikisht, politikisht, ushtarakisht, e gjitha të tjera dhe... Ok, ky njeri e bën si sofizm këtë gjë, e bën se do thjesht të krijoj një aureol ose korac të fortë elektorale në Kosovë. Po që si vlen aktiv... Kosovës, kjo këtë po them. Po, dakord, por i vlen këtij personalisht, pra ky është aq egoist sa që nuk mendon fare më larg se sa kaq. Atëherë, kjo do të thotë që Kosova do vazhdoj të paguajë shpirt qartë. Nëse bëhet pjesë e nëse Kosova vazhdon mbështet këtë lloj sjellje politike të Albin Kurtit, që për mua është e gabuar. Sepse shikoj mos harroj një gjë. Në 24 shtator, kur ndodhi ngjarja e Banjskës, ka ndodhur një akt shumë i rëndë. Atyre. Është jo terrorist, është shumë i hapur pothuajse. Një sekondë. Cënimi i suverenitetit i drejtë direkt. I drejtë direkt, prandaj po them, po them kështu. Për këtë punë, për këtë punë të gjithë faktorët shqiptarë në kombëtar e kanë dënuar qartësisht Serbin, sepse doli prapë në origjinë, po themin ato sjelljen e vet ultranacionaliste. Por 24 shtatori nuk është alibi, nuk është excuse për Albin Kurtin për ato që ka bërë. Pra, unë nuk e di domethënë si mund të imponohet kryeministri i Kosovës Serbin që Serbia të marrë Kosovën. Në qoftë se Albin Kurti më jep një përgjigje për të çështje, mua dhe opinionin. Edhe mbështetësit e tij. Dhe unë i pari do t'i them bravo. Bravo. Është e pamundur. Okej. Nuk ndodh. Dakor.